Andrò po un që të di më shumë rreth një tjetër toke, jam diku atje. Dhe gjithë njerëzit po se që më përshëndesin dhe më than ata se kjo është toka jote. Është një ëndër kjo, do ta realizoj ju, do mundohem po kur do jepem jo. Dhe shumë vështirësi kur unë ti kaloj, do të jemi si një zonë që nërë do flu të ra. Erkull, unë edhe nëna jote donin të të tregonim diçka. Nëse më keni gjetur prej nga avion atëherë, përse më kanë lënë këtu? Këtë e kishe të varu në qafë kur të gjetëm ne. Është simboli perëndive. E gjetëm, nuk e kuptoni? Ndo është ato kam përgjigjet, do shkojnë në templin e Zeusit dhe... Nën, baba, jeni prindrit më të mirë që mund të rastisin, por... Unë duhet a di. Ja te kjam tani, është kjo rruga ime, dhe nuk ka rëndësi sa ka vështirësi. Do zbuloj unë vetë çdo gjë të vërtetë. Do mësoj unë.